5.000 lekë të rinj është shpërblimi për festat e fundvitit për pensionistët, ndërsa kategoritë tjera, persona që marrin ndihmë ekonomike apo asistencë sociale, do të përfitojnë një shpërblim prej 3.000 lekësh të rinj. Por a janë të mjaftueshme këto para për blerjen e gjelit të detit apo për të patur një tryes të bollshme në natën e ndërrimit të viteve? Pensionistët thonë që me shumë vështirësi do të përpiqen që mbreti i tryezës, ashtu siç konsiderohet gjeli detit për familjet shqiptare, të mos mungojë, por gjithsesi, të ardhurat janë të pamjaftueshme që tavolina të jetë plot. E morën, po ç'a do bëjmë? Ç'a do të marrim gjelin e detit, ta të marrim për të ngrënë fruta, ta drejtë, ta na duhet çik më shumë. Sa e keni pensionin? 120. Edhe shpërblimi 50, 170. A do mund të keni me këto para një tryezë të bollshme për natën e ndërrimit të vitit? Jo. Apo në... Pensionisti se cili e shef si ka njerëzit në shtëpi, sa kanë të ardhurat e veta, dhe kështu që s'është puna i 50.000 lekë, sa do ta blej ai apo s'do ta blej. Gjenë ditit, shojmë, mund të në ata dvejti të blejmë. Dhurata më e madhe që mund të na bëjë qeveria është pensione më të larta, pasi pensioni që kanë nuk ju del as për të ushqyer dhe ilaça. Neve e dim si përballem, çfarë të marrim më parë me ato lekë, me atë pension. Ilaçet, apo të ngrena, për të pira, përse çfarë të them? Jemi shumë, vem ku është në ofertë, ku është çikë më lirë. Në kushtet kur dhe po përballemi me rritjet të çmimeve, pensionistët dhe kategoritë të tjera sociale, me të ardhurat të pakta, janë më të prekurit dhe më të shqetësuarit për sa i përket mos përballimit të kostos së shtrenjtë të jetesës.